që pena të ulur dhe tregtar që bisedojnë me njëri tjetrin. Kjo është tabloja që të ofron tregu i mallrave industrial në lagjen numër 12 të qytetit. Mungesa e konsumatorëve është e dukshme. Tregtarët thonë se janë në prag të falimentimit. Askush nuk i kthen syt nga ata. Gjendjen kritike në të cilën ndodhen e pohon shumica e tyre, por mendojnë se edhe nëse do t'i thonë gjërat me zotë lart, asgjë nuk do të ndryshojë. Një situatë e pazakontë e cila nuk ka krahasim me vitet paraardhës. Çka pun fare ti shikon? Shumë çepena janë të mbyllur. Ka punë. Me një vit më parë si është gjendja? Skrasohet fare. Na vitin vit mbaron, si vjet jesh fare, rrim kot, janë njerëzit i kanë mbyllur. Po gjatë festave të fundvitit, patët punë? Jo. Ku patë se që edhe kjo sezoni që është sëmundja. Ku do ve? Ço punë ka më motër? Nuk ka. Ka punë tu. A shefti? Ka njëri këtu. Po të vish në orën 12 tash opsh, ka kop mbrovi këtu. S'ka punë, ku as punë. Po gjatë festave të fundvitit ka pasur punë? Ka edhe nuk pa televizje si vjet fare. Fare s'ka... Unë në s'pëqin si parë të venit u mën. Po ku i 160 bileku në qdo muj tu. Unë s'pëqin si parë të venit. Po krasuar me vitet e tjera, si është? Ja, ka ndërshu. Si vjet ka qenë shumë dobut. Ja është masë dobut, jo dobut, po shumë dobut. Këta të më dojtë hamë të ashtë. Këta të vejklit rrim tu. Tregu i vogël industrial në lagjen numër 12 është vetëm njëra nga hapësirat të përcaktuara për shitblerjen e produkteve të ndryshëm në qytet, ku çdo ditë mbyllen çepena si pasojë mungesës së shitjeve që po i çon këta tregtar drejt falimentimit. Tërmeti i fundëtorit 2019, i cili u pasua nga koronavirusi, qen dy goditje të njëpasnjëshme për të gjithë subjektet tregtare. Në këtë treg kanë qenë të regjistruar rreth 300 subjekte, por nga dita në ditë numri i tyre po tkurret si pasojë uljes së ndjeshme të fuqisë blerëse.